Krishti unë gjallë, për te i për gjallë. Urë të si drejt, letë dhe gjoj me unë gjillin e shëjnë të. Këndimi unë gjillit e shëjnë si pasioni. Të dashur më Krishtin, ja ku takuam përsëri në emisionin Ungjilli i së dielës. Këtë të dielë në kishat tona ortodokse, lexojmë një pjesë nga Ungjilli sipas Lukajt, kapitulli 5, vargu 1 deri në vargu 11. Le ta lexojmë së bashku këtë pjesë të Ungjillit, pra që e lexojmë këtë të dielë në kishat tona. Dhe ndërsa turma ishte duke shtrënguar, ata që e dëgjonin fjalën e Perëndis, ai qëndroi pranë liçenit Genezaret. Dhe pa dy lundra duke qëndruar pranë bregut të liçenit dhe peshkatarët dolën nga ato dhe i lanë rrjetat. Dhe syri në njërën nga lundrat në atë të Simonit dhe i kërkoi atij të largohet pak prej tokës dhe si ndenjë mësonte turmat nga lundra. Dhe si pushoi së foluri i tha Simonit: "Si lundra në ujrat thedha dhe i rrjetat tuaja për zën peshq." Dhe Simoni u përgjigj e i tha: "Mjeshtër, gjithë natën munduam dhe nuk zum gjë, po për fjalën tënde do ta hedh rrjetën." Dhe si bën këtë, mbyllën brenda një mori të madhe peshqish dhe rrjetat atyre po çaj. Edhe u bën me shenjë shokëve që ishin në lundër tjetër që të vinin e të ndihmonin. Dhe ata erdhën dhe mbushën të dy lundrat kajsa pofundosësh. Dhe Simon Pietri kur para në gjunjë të Isujt duke thënë: "Dil prej meje Zot, sepse jam njeri mëkatar." Sepse abia e pushtoi atë dhe ata që ishin bashkë me të për gjahun e peshqve që zonë. Gjithashtu dhe Jakovi e Joani të bitë e Zebedeut, të cilit ishin shok të Simonit. Dhe Isu i tha Simonit: "Mos ki frikë, se qet nga tani do zësh njerëz." Dhe i solën lundra në tokë, i lanë të gjitha dhe shkuan pas ti. Pra, kjo është pjesa e ungjillit që lexojmë këtë të dielë në kishat tona ortodokse. Por, le të fillojmë së bashku të marim kuptimet që na jep kjo pjesë e ungjillit. Në rishtet e parë të kësaj pjese na thuhet: "Dhe ndërsa turma ishte duke shtrënguar atë që dëgjonin fjalën e Perëndis, ai qëndron dhe pra liçenit Genezaret dhe pa dy lundra duke qëndruar pranë bregut të liçenit dhe peshkatarët dolën nga ato e lanin rrjetat." Pra, në këto vargje të para na jepet një tablo piktoreske e liçenit ose detit të Galilesë, ku aty na tregojnë se si peshkatarët, si do të përdonin rrjeta për peshkim, i lanin ato, pra largonin barishte dhe i riparonin. Kështu dhe katër vëllezër, apostull Petro dhe Andrea, po Jakobi dhe Joani, ishin duke bërë këtë punë, pra ishin përshkatar dhe ishin duke larë rrjetat e tyre. Por në këtë bregdet shfaqet edhe Zoti Jezu Krisht. Dhe këtë na i thot vargu më poshtë. Dhe ai hyn në njërën nga lundrat në atë Simonit dhe kërkoi atij të largohej pak prej tokës dhe si ndenjë mësonte turmat nga lundra. Zoti, si shtash, ishte duke ecur në këtë breg deti, ose breg liçeni, jo për të peshkuar, as për të bërë një shëtitje, por për të kryer detyrën e tij si fjala e mishëruar, pra për të mësuar popullin. Zoti përdori varkën e Petros si një katedër për të mësuar turmat. Varka e Petros është një ikon ose simbol i kishës, dhe dim që kisha është apostolike dhe Zoti flet në përmjet saj. Po ashtu, varka është dhe një simbol i shpëtimit, dhe në përmjet saj ne kalujem detin e trazuar të kësa jete për të shkuar në limanin e paqes në mbretërin e Perëndis. Për ta kuptuar më mirë që varka është një simbol, ne duhet kujtojmë periudhën kur u përmbyt toka me ujë dhe shpëtoj vetëm Noja, familja ti dhe kafshët që u vendosën në arkën që Zoti i udhëroi Noës që ta bënde. Pra që nga jo ko, kisha shikohet si varka për të shpëtuar njerëzit dhe për të kaluar nga kjo jetë në jetën tjetër. Petroja e la varkën e tij në shërbim të Zotit dhe Zoti e përdori atë si shtash, si një katedër për të mësuar turmat që rinin në bregdet. Në qoftë se ne, si Petroja, do ta dorëzojmë çdo pronë dhe zotërim shpëtimtarit, do të shikojmë një gjë të mrekullueshme sepse ai do t'i përdori ato dhe do të na shpërblejë ne gjithashtu. Këtë gjë ne e shohim në jetën e shenjtorëve, të cilët çdo dhuratë që kishin, mendore, trupore, materiale, e vunë në shërbim të Zotit. Dhe jo vetëm dhurata që ata dhan ushtua tek ata dhe tek të tjerët, por kjo dhuratë u bën një mjet shpëtimi edhe për vetë dhurosin. Le të japim një shembull, për shembull me shenjtorët anargjënd, të cilët kishin një ori mjekësore
dhe këto njohuri mjekësor i vunë në shërbim të Zotit. Pra, jo vetëm ata bën shërime të mrekullueshme duke ja kaluar dhe kolegëve të tyre, por dim që Zoti i shpërbleu këta mjek anargjent, të cilët mjekonin me bana, por pa para, sepse i bekoi në mënyrë të veçantë, i shenjtëroi dhe ata shpëtuan shpirtin e tyre dhe u bëm të famshëm dhe sot quhen mjekët anargjent. Kështu që çdo gjë që kemi në qoftë se ne e japim Zotit, Zoti e bekon, e shenjtëron, e shumon dhe bën një të mirë për të tjerët, por në mënyrë të veçantë një të mirë për neve. Por le të flasim edhe për vargjet e tjera. Dhe si pushoi së foluri i tha Simonit, si lundrën në ujëra të thella dhe hidhni rritë atoje për zën peshq. Dhe Simoni u përgjigj i tha, mjeshtër, gjithë natën u munduam dhe nuk zum gjë, por për fjalën tënde do ta hedh rrjetën. Dhe si bën këtë mbyllën brenda një mori të madhe peshqish dhe rrjetë atyre po çaj. Do bën me shenjë shokëve që ishin lundër tjetër që të vinin e të ndihmonin, dhe ata erdhën dhe mbushën dy lundra kajsa ato po fundoseshin. Të gjithë ata që merren me peshkim e dinë se koha më e përshtatshme për të peshkuar është nata, dhe apostujt, pra që ishin peshkatar në këtë kohë, kishin peshkuar natën, por nuk kishin zënë asgjë. Por kur afrua Zoti Krisht dhe po mësonte nga bregu i liçenit, pra turmën, tek varka e Simon Petros, i tha që të shkonte në të thella dhe të hidhte rrjetat. Simoni u përgjigjë i tha, mësues, ne u përpoqëm gjithë natën dhe nuk zum asgjë, po për hir të fjalës sate, unë do ta bëj. Këtu shikojmë bindjen e Simon Petros. Ai besoi fjalët që tha Zoti Krisht, ndonëse këto fjalë dukeshin të pa arsyshme. Për një logjik të thjesht e të pasur njerëzore, këto fjalë dukeshin të çuditshme, sepse ata, si shtam, kishin shpenzuar gjithkohën më të mirë për të peshkuar, pra gjithë natën, por nuk kishin zënë asgjë. Megjithatë, apostulli Petro pranolti jilte rrjetat. Pra, Petro që ishte një peshkatar, pranoi këshillën e një marangozi, sepse dim që Zoti Krist si njeri kishte profesionin e marangozit. Por, me bindjen e ti ndodhi dhe mrekullia. Rrjetat u mbushën dhe gati sa nuk u çan. Historia na tregon që peshqit ishin kaq të shumë sa rrjetat po çashin dhe ata kërkuan ndihmë dhe të vëllezërve të tjerë, pra apostull Petro dhe Andrea kërkuan ndihmë e Jakobit dhe Johanit. Nga kjo histori fare e shkurtër që na e ungjilli ditës sotme, nxjerrim mjaft gjëra të rëndësishme për jetën tonë, sidomos për bindjen dhe bekimin. Por le të flasim pak për bindjen. Në traditën shpirtërore ortodokse, bindja është një virtut themelor. Bindja tek Zoti, bindja tek ungjilli, bindja tek kisha, bindja tek udhëheqësit e kishës, siç na thot apostulli Pauli tek Hebrejt, bindjuni krerëve tuaj dhe nështroni atyre, pasi ata rinë zgjuar për shpirtrat tuaj, më falni, meqense do t'japin llogari para Perëndis. Bindja tek Prindit, bindja tek çdo pushtet njerëzor, siç thot apostulli Petro në letrën e tij të parë, nështroni çdo pushtetin njerëzor për arsye të Zotit. Bindja tek njëri tjetri me frikë Perëndie, na thot apostulli Pavli në letrën drejtuar Efesianëve, nështroni njëri tjetrit me frikën e Krishtit. Pra, nuk ka jetë shpirtërore pa bindje, as edhe liri apo slirim nga pasionet dhe epshet e mëkatshme. Modele i bindjes është vetë Zoti ynë Isu Krisht, dhe Shën Pavli thot se Isui ishte i bindur tek Perëndia deri në vdekje, deri në vdekje kryqi. Ja çfarë thuhet për atë. Ose më mirë themi çfarë thot Zoti për veten e tij, sepse un kam zbritur nga qielli jo për të bërë vullnetin tim, por vullnetin e atij që më ka dërguar. Nuk ka degradim në bindjen tek Perëndia ose në ndonjë turp apo poshtërim. Të bërë vullnetin e Perëndis është lavdi edhe nder. Është digniteti më i lartë i njerëzit, gëzimi dhe kënaqësia e tij më e madhe. Është rruga e përsosjes për të gjithë dhe për vetë njeriu Isu, siç thot apostulli Shën Pavli. Edhe pse ishte bir, mësoi të ishte i bindur nga ato që pësoi dhe si u bë i përkryer, u bë veprojnësi i shpëtimit të amëshuar për të gjithë ata që i binden. Dhe përsëri ky apostull i kombeve thot tek Filipianët. Për Zotin Jezu Krisht,
por zbrazi veten e tij duke marr formë shërbëtori, duke bërë i ngjashëm me njerëzit dhe duke u gjendur me pamjen si njeri, e përuli veten e tij duke u bërë i bindur deri në vdekje dhe në vdekje kryqi. Prandaj, dhe Perëndia e përmbilartësoi dhe i fali atij emër që është përmbi çdo emër, që në emër të Isujt të përkulë çdo gjë e atyre që është në qiejt e mbi dhe e nën dhe, dhe çdo gjë të rrëfej se Isu Krishti është Zot për lavdit Perëndis atë. Mosbindja ndaj Perëndis dhe birit të tij, pra Zotit Krisht, është burimi i të gjitha mëkateve. Refuzimi i nështrimit ndaj Perëndis në të gjitha gjërat është shkaku i gjithë vuajtjes dhe i vetë vdekjes. Dhe këtë na i tregojnë dy njerëz të parë, Adami dhe Eva. Ata që dëgjojnë ungjillin dhe nuk arrin në prehen e përjetshme të Perëndis, nuk hynë vetëm për shkak të mosbindjes, sepse ato që dëgjojnë, ata nuk i zbatojnë. Bindja jonë ndaj urdhrimeve dhe disiplinës ndaj Perëndis është dhe një shenjë ekskluzive e dashurisë sonë për atë dhe për binë e ti, siç na thuhet. Kush ka urdhrimet e mia dhe i zbaton, është ai që më do. Dhe kush më do mua, ati im do ta doj dhe unë do ta dua dhe do t'i të ftem ati. Askush nuk mund t'jetë dot i krishter pa patur një bindje pa kompromis për para Perëndis, jo vetëm për gjërat që na pëlqejnë. E keqja e njerëzve është që fillojnë të jenë të krishter dhe të fillojnë të bëjnë një jetë shpirtërore dhe përpiqen të binden fjalëve të Perëndis, por vetëm kur ato i përshtaten interesave të tyre dhe jo kur përkojnë me vullnetin e Perëndis. Prandaj ka shumë njerëz që i binden Perëndis vetëm në ato gjëra që ata i duan. Nëse themi u bëft vullneti yt dhe këtë e themi te lutja Aty ynë që në qiell, do të thotë që të pranojmë çdo gjë që ndodh tek ne, e kuptojmë apo nuk e kuptojmë si vullnet Perëndis. Në historinë e kishës ka shumë shembuj të pafund të një bindje të thellë, prandaj dhe Perëndia do të na doj ne kur të shohë një bindje pa kompromis ndaj tij, për hir të Perëndis dhe jo për hir të dëshirave tona. Tregohet një herë një histori. Një djalë i ri shkoi në një manastir dhe filloi jetën murgjërore që, siç dihet, është një bindje e plot ndaj Jerondit ose Atit drejtues. Por ta provuar bindjen e këtij djali, Jerondi mori një shkop dhe e nguli në rërën e shkretirës dhe i thot djaloshit: "Do të vaditësh të shkop derisa të mbi." Djali bënte një rrugë të gjatë për të marrë ujë nga Jordani dhe për ta çuar afër manastirit ku ishte dhe shkopi i that. Dhe këtë e bënte çdo ditë. Bënte një rrugë të gjatë dhe kjo rrugë zgjati gati 3 vjet. 3 vjet çdo ditë ai shkonte, mbushte ujë dhe vazdiste këtë shkop të that. Dhe Perëndia, duke parë bindjen e vërtetë të murgu të ri, bëri mrekulli. Shkopi lulëzoi, bëri fruta dhe kur ato u poqën, Jerondi i kputi këto fruta i çoi tek etrit e manastirit dhe u tha: "Merrni, hani nga frutat e bindjes." Prandaj, siç tham, nuk ka jetë dhe fruta shpirtërore pa bindje. Nuk ka përparim shpirtëror pa një udhëheqje shpirtërore. Çdo i krishter duhet të ketë patjetër një këshilltar ose drejtues shpirtëror, dhe ky quhet Ati rrëfyes ose Ati shpirtëror, që vetëm tek ai rrëfejmë mëkatet tona, por dhe i bindemi këshillave dhe qortimeve që ai na jep. Vetëm kështu mund kemi përparim dhe kështu mund të arrim në mbretërinë e Zotit. Çdo rrugë tjetër është një rrugë e gabuar. Pikërisht këtë gjë Zoti i kërkoi Petros, i kërkoi përsëri ta hidhte rjetën pak më thellë. Shpeshherë Perëndia na kërkon këtë gjë edhe neve për të na nxitur, për të na hequr nga një jetë e sipërfaqshme, ashtu siç hoqi dhe Petron nga cekësia e ujit, pra e bregut, për ta shtyrë në një jetë më të thellë shpirtërore, për të nxjerrë thesare. Pra Zoti i thot Petros: "Shko pak më thellë." Kjo është një thirrje që siç thash na drejtohet të gjithë neve. Gjithashtu, ose gjithkush nga ne që është bindur Krishtit, është i pagëzuar dhe ka filluar të jetojë jetën e kishës, duhet të zhytet pak më thellë në shpirtin e tij. Ai duhet të zhytet pak më thellë në jetën shpirtërore, sepse thesaret shpirtërore nuk gjenden në cekësin, pra thesaret e mëdhenj gjenden gjithmonë në thellësi. Askush nuk mund të nxjerrë thesare nga shpirti i tij, nëse nuk do të zhytet thellë
në shpirtin dhe në zemrën e ti, që është si një det i madhe i gjërë. Këte i kërkoj Krishti Apostull Petrus, po jo vetëm ati, po si shtam të gjithë neve, këto dhe fjalët e etrëve të kishës. Etrit e kishës e kanë interpretuar këtë pjesë të ungjillit si një thirrje që Krishti u adreton të gjithë besimtarve për të zhytur thellë në shpirtin e tyre për të nxjerr thesare që ndodhen aty brenda. Kështu neve duhet të heqim dorë nga një përqafim i bregut, pra nga një jetë e cekët besimi dhe veçpëtimi, dhe duhet drejtohemi nga thellësitë shpirtërore, domethënë të dorëzuar komplet në përkujdesin e Perëndisë. Por le të vazhdojmë të flasim edhe për vargjet e tjera. Dhe si bën këtë, mbyllën brenda një mori të madhe peshqis dhe rrit atyre po çaj dhe u bën me shenjë shokëve që ishin në lundër tjetër, që të vinin e t'i ndihmonin dhe ata erdhën dhe mbushën të dy lundrat kajsa po fundoseshin. Pika e dytë që mund të nxjerrim në nga kjo pjesë e shkurtër e ungjillit është bekimi. Bekimi është një hir, një dhuratë që vjen nga Perëndia dhe Perëndia bekon njerëzit, pra ju dhuron dhurata njerëzve. Dhe më i madhi, thot apostulli Shën Pavli, bekon më të vogël. Pra Perëndia bekon njeriu që është më i vogël dhe krijesë e Perëndisë. Por edhe njerëzit e bekojnë Perëndin. Por neve e bekojmë Perëndin në emër të Jezu Krishtit. Sepse bekimi bëhet, siç thash, ai që është më i madh tek më i vogli ose ata që janë të barabartë. Kështu dhe Zoti Jezu Krisht, duke qenë i barabartë me Perëndin, pra Perëndi për Perëndije, ai bekon Perëndin dhe i jep dhuratë Perëndisë veten e tij. Vetëm kjo dhuratë pranohet nga Perëndia. Prandaj edhe neve bekojmë në emër të Jezu Krishtit. Dhe nëse Pietri ishte i munduar tër natën për të peshkuar, pra nuk ishte zënë asgjë, ashtu edhe ne mundohemi me mira e mira punë, por nuk kemi rezultat. Ne mund përpiqemi tër jetën tonë, por nëse nuk do të kemi bekimin e Perëndisë që vjen në emër të Jezu Krishtit, ne nuk do të arrijmë asgjë. Pikërisht edhe ky peshkim i Petrus tregon që pa bekimin e Perëndisë askush nuk mund të arrij asgjë. Njerëzit mund të punojnë togën me metodat më shkencore, megjithatë, po të mos jetë bekimi i Perëndisë, nuk do të arrijë asgjë. Kur Zoti Krishti tha, shko në thellësi dhe hidh rrjetën, pra peshqit, të cilët janë të palogjikshëm, kërcyen dhe mbushën rrjetet. Ndërsa neve që jemi të logjikshëm, nuk i bindemi vullnetit Perëndisë. Nuk i bindemi sepse ne nuk kuptojmë deri në fund të mirën që do të na vijë nga bindja ndaj urdhrimit të Perëndisë. Vetëm kur bindemi, puna jonë do të ketë bekim dhe gjithçka që do të bëjmë do të ketë përparim dhe bekim që do jetë e mirë për neve, por dhe për të tjerë. Dhe këtë bekim nuk e kanë ose nuk e duan vetëm njerëzit cilët besojnë ose priftërinjtë, por të gjithë njerëzit kanë nevojë për bekimin e Perëndisë. Pra, të gjithë tregtarët, bujqit, zanaçinë, profesorët, nxënësit, çdo njeri ka nevojë për bekimin e Perëndisë. Sepse nëse ne lexojmë Ungjillin me vëmendje, aty na thuhet se pa mua, thot Zoti, nuk mund bëni dot asgjë. Çdo njeri, siç tham, ka nevojë për bekimin e Perëndisë. Sado që disave kjo ju duket e habitshme ose e tepërt. Prandaj në kishat tona ortodokse ne kemi shërbesa të veçanta për bekime të ndryshme. Pra, kemi shërbesë për bekimin e shtëpisë, kemi shërbesë për bekimin e punës që fillojmë, kemi shërbesë për bekimin e mjeteve që lëvizim, makinës. Por Perëndia gjithmonë kur bekon bën mrekulli. Le të japim një shembull. Për shembull, të gjithë ne e dimë se në datën 6 janar ose në çdo fillim muaj ne bekojmë ujin. Pra, neve njerëzit jo, por njerëzit të cilët i luten Perëndisë nëpërmjet priftërinjve dhe priftërinj thresin hirin e Perëndisë i cili e dërgon njëri tij nëpërmjet Jezu Krishtit, pra bekimit të Jezu Krishtit. Dhe ne dimë që në ujin që ne afrojmë përpara Perëndisë nga klerikët zhytet kryqi 3 herë. Dhe kështu bekohet uji dhe bëhet i pakorruptueshëm, i papërishëm. Dhe kjo është një mrekulli që mund të themi vetëm në kishën tonë ortodokse ndodh, sepse vetëm kisha ortodokse e ka hirin e plot dhe bekimin e plot të Perëndisë. Dhe kjo është një mrekulli që ne e shohim me prekin dhe kushdo që pretendon se mund ta
anashkaloj ose ta mohoj besimin ton, letë na japi ose na arsyetoj pse uji gjashtëqinarit ose uji që bekohet çdo fillim muaj është një ujë që nuk prishet. Dhe ne ju tregojmë atyre se nuk prishet sepse ai ka bekimin e Perëndisë. Pra ashtu si uji nuk prishet dhe bëhet i gjallëruar, kështu dhe jeta jon nuk prishet, pra nuk korruptohet dhe gjallërohet jo vetëm për këtë jetë, por për jetë përjetshme nëpërmjet bekimit të Perëndisë. Dhe në të dashur mokrin do të kuptojmë se nuk ka qytetrim pa bekimin e Perëndisë. Prandaj, siç thuhet, nuk ka qytetrim pa tempull. Në qoftë shikojmë gjithë historinë e njerëzimit, të gjithë qytetrimet janë bekuar nëpërmjet të tempujve. Pra tempujt ka qenë në qendër dhe gjithë qyteti ka qenë rreth tempullit. Për treguar se pa bekimin e Perëndisë nuk ka qytetrim. Dhe neve shqiptarët e provuam çdo thot të jesh pa bekimin e Perëndisë, sepse ne i shkatruam tempujt e Perëndisë, ne hoqim bekimin e Perëndisë, por sado që ne ndërtuam, ndërtuam më kot. Dhe gjithçka që u ndërtua, u shkatrua. Prandaj neve duhet patjetër të kërkojmë bekimin e Perëndisë dhe bekimi i Perëndisë vjen nëpërmjet bindjes, bindjes së Zotit dhe bindjes së fjalëve të Zotit që janë në Ungjill. Por kur bekimi duhet në punëra të përditshme, sa më tepër bekimi duhet në punëra shpirtërore dhe kur vjen ky bekim në punën shpirtërore, pra në punën që bëjnë klerikët, bëjnë mësuesit e kishës dhe neve besimtarët e thjeshtë, të cilët mësojmë njëri tjetrin, kemi dhe fruta të tepërta ashtu si edhe rrjeta e apostull Petrit po çash. Kështu edhe neve kemi shumë fruta dhe patjetër që bekimi Perëndisë sjell edhe probleme, pra sjell fruta, po këto janë probleme të kënaqshme. Dhe këtu e them për ata klerik të cilët vërtet e mbartin bekimin e Perëndisë dhe përcjellin bekimin e Perëndisë me një punë të devotshme dhe rreth atyre afrohen shumë njerëz. Por le të vazhdojmë të flasim edhe për pjesën tjetër të Ungjillit. Dhe Simon Petru, kur pa ra në gjunjët e Isui, duke thënë, Zot, largo nga unë se jam njëri mëkatar. Një pik tjetër ishte që mbasi apostull Petru, pa që rrjetat ishin mbushur plot, tha disa fjalë. Largo nga unë, sepse jam njëri mëkatar. Pietri arriti ta njohë veten se ishte mëkatar, pikërisht sepse kuptoi praninë e Perëndisë në jetën e tij. Arsyeja që ne na duket vetja i drejtë është sepse ne nuk jemi pranë Zotit ose nuk i afrohemi Zotit. Dhe sa që Perëndia bëhet i pranishëm, ne shohim mëkatet tona. Një shenjtor i kishëson e ka krahasuar këtë me rrezet e diellit. Dhe ja çfarë na thot ai. Mendojmë se jemi në një dhomë, thot, të pastër, por papritur në atë dhomë shfaqen disa rreze dielli që na vijnë nëpërmjet dritares së avull. Dhe kështu shikojmë thot pluhur në ajrin dhe në orën ditë. E njëjta gjë ndodhet në shpirtin tonë. Kësaj që Perëndia na viziton me dritën e tij, ne shikojmë mëkatet, plurin e mëkateve tek vetja jonë. Dhe kështu vim dhe bëhemi esëll, e njohim veten dhe prandaj e shikojmë veten të padenjë, të bekohemi nga Perëndia dhe thrasim edhe neve ashtu si thiri edhe apostull Petru, Zot largohu prej meje se jam njëri mëkatar. Njerëzit që kanë arritur të kuptojnë se janë mëkatar, janë ata që kanë arritur të kuptojnë Perëndin. Kjo është arsye pse shenjtorët e kishëson e quanin veten për herë mëkatar. Sa më shumë ata i afroheshin Zotit, aq më shumë ju shfaqeshin mëkatet dobësitë e tyre dhe thuhet sa më fort drita, aq më fort është edhe errësira. Kështu që ata ishin të ndjeshëm ndaj mëkatit dhe ndaj mëkatit më të vogël dhe kishin të ndjesi mëkatare dhe kur thoshin jam mëkatar, nuk e thoshin me hipokrizi, por ashtu e ndjenin. Nuk mund të flitet për njëjtë shpirtërore nëse nuk do të dallojmë mëkatin në shpirtrat tonë. Gjithçkush, sa herë që bisedon, sa herë që takon njerëzit, murmuron dhe kundërshton dhe thotë që është i drejtë, ai e bën këtë sepse ai nuk e ka kuptuar se është mëkatar dhe është vetë shkaktar i gjithë situatave të vështira dhe jo të dëshirueshme, të kënaqshme që i ndodhin. Të vetmi njerëz që shanin veten ishin shenjtorët. Vetëm ata kishin rritur të kuptonin se ishin mëkatar, sepse e krahasonin veten me Perëndin. Çdo shpirt që do nuhat diçka nga aroma e Perëndisë, do e kuptoj që është mëkatar dhe
Ky kuptim do të ndihmoj atë për të penduar, për të bërë një jetë më të thellë shpirtëror. Do të ndihmoj të kuptoj të vërtetat më të mëdha, sepse askush mund të bëjë një jetë serioze nëse nuk e kupton që është mëkatar. Askush nuk mund të fillojë të kthehet drejt Perëndisë nuk e shikon vetë se është larguar nga ai. Ç'kuptim ka fjala kthim nëse ne mendojmë se po ecim në rrugë të drejtë. Kthimi e ka kuptimin vetëm kur ne kuptojmë që po ecim në një rrugë të gabuar. Prandaj dhe fjalët që apostulli Petro i tha Zotit largohu prej me se jam njëri mëkatar, janë fjalë që duhet i themi ne të gjithë. Por patjetër këto nuk mund t'i themi fjalë me hipokrizi dhe pa kuptim. Themi fjalë kur ne i kuptojmë. Dhe neve duhet i themi Zotit, Zot afrohu në jetën tonë që neve t'i shikojmë mëkatet tona dhe t'i ndiejmë ato dhe të kemi pendesë dhe parolësi brenda vetes sonë. Të dashur më Krishtin, nuk duhet të mashtrohemi sepse djalli që është babai i gënjeshtrës dhe apostulli Shën Pavli thotë që djalli shfaqet dhe si një angjël drite, nuk duhet mashtrohemi edhe ndoshta nga ndërrimet ose vegimet që mund të na vizitohen, por që nuk janë nga Zoti. Sa që neve ku shikojmë diçka të bukur, të madhërishme, të perëndishme, por në veten tonë ndjejmë krenari, kjo nuk është vizitë, nuk është drita e Zotit, është drita e rreme e djallit. Gjithmonë kur ne vizitojmë nga Zoti brenda vetes, duhet të ndjejmë ndjesinë mëkatare, neveri për veten, ashtu si e ndjeu apostulli Petro. Atëherë kur ne ndjejmë këtë gjë, vërtet jemi të vizituar nga Zoti. Të gjithë duhet mendojmë se duhet të ndjejmë praninë e Perëndisë në jetën tonë. Nëse do të jemi të bindur, Perëndia do të na japë bekimin dhe ne do ta ndjejmë bekimin e Perëndisë. Atëherë do të fillojmë të ndjejmë praninë e Tij dhe kur ndjejmë si stan praninë e Tij, kuptojmë se jemi mëkatar. Ky lloj kuptimi, pra të jemi mëkatar, do të na shtyjë në një jetë shpirtërore dhe patjetër do të na japë bekimin dhe përulsinë, sepse nuk mund të ketë për ecje përpara ose përparim në jetën shpirtërore pa pasur përulsi. Ai njeri që i duket vetja i drejtë, ai dënon veten, sepse ai bën gënjeshtar Perëndin, sepse Perëndia tha të gjithë njerëzit janë mëkatar. Ne dim nga parabola e fariseut dhe ta grambëlecit, i cili e paraqiti veten, pra fariseu e paraqiti veten para Perëndisë si njëri të drejtë, dim se ai nuk i iku i drejtë nga Perëndia, por ta grambëleci që e pranoi se ishte mëkatar, ai u largua i drejtësuar me Perëndin. Pra, sa herë që zemra jonë do të na jap shenja që do të kemi mëkat brenda, do të na jap dhe shpresën për pendim. Nëse do na hapi pendim, do të na hapi parajsën, sepse askush nuk mund ktheu na dheun e parë, pra në parajsë, në qoftë se nuk e kupton se është duke ecur në rrugë të gabuar. Le t'rregojmë një histori. Episkopi i një krajine ran një mëkat të madh dhe ditën tjetër ishte një fest dhe bëi fjalë që ai të kryente liturgjinë hynore. Sapo episkopi hyri në kishë, u ngjit në avon, shfaqi para turmës mëkatin e tij, oqi homoforin, pra veshin kryepriftërore, ja dha diakut dhe i tha: "Unë nuk mund të jem më episkopi juaj." Dhe u bë gati të ikte, por njerëzit që donin shumë e penguan. Qëndronë në vendin tënd dhe letë bjerë mbi ne mëkat yt, i thanë njerëzit. Episkopi, i prekur nga dashuria e popullit, u ngjit përsëri në avon dhe thiri: "Nëse dëshironi të qëndroj në këtë pozitë që padinsisht e zotroj, do të bëni atë që ju them." Urdhëroi menjëherë të mbyllen dyert e kishës dhe ra për tokë para syve të gjithëve dhe tha me zë të lartë që ta dëgjonin të gjithë: "Nuk do të keni pjesë me Perëndin, ose nuk do të ketë pjesë me Perëndin ai që nuk më shkel para se dalë që këtej." Të krishterët që të mos e humbin episkopin e tyre u binën. Kushdo që kalonte shkelte mbi të dhe pasaj kalonte. Kur kaloi dhe i fundit të dëgjua një zë nga qielli që tha: "Mëkati yt u fal për shkak të porosisë sate të madhe." Por përveç mësimit të porosisë që na tregoi apostulli Petro, nga kjo ngjarje mësojmë dhe diçka tjetër. Ishte pikërisht koha kur apostulli Petro ishte duke u marrë me një punë zakonshme, kur Zoti e thiri për të bërë peshkatar njerëzish. Pra, ndërkohë që jemi duke pritur për drejtim nga Perëndia, duhet bëjmë atë çfarë kemi mundësi për të bërë. Sado e thjesht që të jetë ajo, duhet ta bëjmë sikur i shërbejmë vetë Zotit. Ashtu si një timon e drejton një anije vetëm kur ajo është në lëvizje,
Edhe Perëndia drejton njerëzit vetëm kur ata janë në lëvizje, pra bëjnë puna të mira, të thjeshta për Perëndin edhe për njerëzit. Le lexojmë edhe pjesën tjetër të Ungjillit. Sepse Habi pushtoi ata dhe ata që ishin bashkë me të për gjahun e peshqve që zonë. Gjithashtu dhe Jakobin e Johanin, të bitë e Zebedeut, të cilët ishin shok të Simonit. Edhe Jesu i tha, Simonit, mos ki frikë, se që nga tani do të zësh njerëz. Zoti Krisht hiri Petrun nga kapja e peshqve, pra nga peshkatar, ta bëj peshkatar njerëzit. Dhe kjo u bë për shkak të bindjes, pendimit edhe përurësisë apostull Petrus. Zoti e lartësoi Petrun nga një peshkatar të rëndomt, të panjohur në bregun e Galiles, e detit Galiles, e ftoi të bëhet apostull dhe i pari ndër apostujt, një nder i pallogaritshëm dhe një famë e përbotshme. Të njëjtën gjë kërkon dhe Zoti nga neve, kur ne i afrohemi atij me përurësi, me pendim dhe pranojmë gjendjen tonë mëkatare. Ai na përdhën, na lartëson, ashtu siç na thot edhe tek profeti Samuel. Prej plurit e ngre varfanjakun, prej dhumit e lartëson skamsin, që të ri me princa, që të azër vëndin e nderit, sepse të Zotit janë shtyllat e tokës dhe mbi to e vendosi botën. Dhe si solën lundra në tokë, i lanë të gjitha dhe i shkuan pas. Petro, Jakovi, Joani, të roqën vargën në breg dhe praktisën gjithshka për të ndjekur Isuin në një nga ditët më të mira të biznesit të tyre. Por që janë gjithë peshqit e oqeanit në krahasim me privilegjin për të shkuar pas Krishtit për që një apostull i tij, ndoshta ne kur nuk do ta kishim dëgjuar për ta, në qoftë se ata nuk do të kishin zgjedhur të shkonin pas Krishtit, duke lënë dhe profesionin e tyre dhe pasurinë e tyre. Prandaj vëllezër dhe motra, do doja që gjithkush nga neve që dëgjon këtë pjesë të Ungjillit dhe interpretimin e tij të mendoj pak më thellë. Këto fjalë nuk janë thjesht se i dëgjojmë si një histori të bukur ose si një kënaqje për mendjen tonë ose si mendime filozofike ose janë thjesht që thuhen në kishë. Këto fjalë na drejtohen të gjithë neve, jo vetëm prifterive, por i drejtohen të gjithë njerëzimit. Krishti erdhi për të shpëtuar gjithë njerëzimin të drejtë dhe të padrejtë. Mëkatar dhe shenjtor të gjithë kanë nevojë për bekimin e Krishtit. Të gjithë kanë nevojë për praninë e Krishtit në jetën e tyre, për të zhytur më thellë në jetën shpirtërore, për të kuptuar dhe për të përjetuar ato thesare që Zoti i ka vendosur në shpirtin e çdo njeriu. Zoti ka vendosur në shpirtin e çdo njeriu një bukuri të paparë, ka vendosur një lloj gëzimi që vetëm ata që e kanë ndjerë e kuptojnë se çfarë është. Pra, nëse ne jetojmë vetëm për vete, vetëm në breg, pra duke bërë një jetë të thjeshtë si përfaqësore besimi dhe nuk kemi guxim të hymë në të thellat e besimit, neve do të mbasim të mirat që Zoti kërkon na jap. Nuk ka nevojë Perëndia që ti bindemi, nuk ka nevojë Perëndia për shërbëtor, Perëndia është i vetë mjaftueshëm. Kur ai kërkon bindjen tonë, e kërkon pikërisht sepse nëpërmjet kësaj bindje ne mund të arrim në thellësitë e jetës shpirtërore. Vetëm nëpërmjet saj ne mund të kuptojmë si shtam mëkatin tonë dhe të pendohemi dhe mund të arrim në formën që Perëndia i pallton njeriu në fillim. Ungjilli i sotëm, si çdo ungjill, ka fjalët e jetës, ka një fuqi shumë të madhe, sepse janë fjalët thënë nga vetë Zoti ynë dhe ai tha: "Qielli dhe toka do kalojnë, por fjalët e mia jo." Dhe këto fjalë na drejtohen të gjithë ne. Në këto fjalë ka një thirrje. Për erë Zoti i thërret njerëzit që të vinë pranë tij. Askush nuk mund të justifikohet se nuk është i thirrur. Disa u thirrën nga vetë Krishti, disa u thirrën nga apostujt e Krishtit dhe disa vazhdojnë të thirrën përsëri nga leximi i Ungjillit dhe nga predikimet që dëgjojnë në kisha dhe nga ky predikim që po dëgjojmë tani. Askush nuk mund të justifikohet në përhapjen e fjalës së Ungjillit. I vetmi faktor është neglizhenca jonë, sepse ne nuk besojmë në fjalët që ka thënë Zoti, në fuqinë e atyre fjalëve. Nuk besojmë se këto fjalë kanë jetë në veten e tyre. Ato fjalë kanë jetë dhe do të kenë deri në fund jetë. Nuk mund të ketë një jetë të plot njeriu pa arritur thellë në të vërtetën e Krishtit. Që njeriu të rrisë dimensionin e tij duhet të zhytet thellë në shpirtin e tij për zburuar ato thesare si shregohet dhe tek Ungjilli i sotëm, që rrjeta u mbush gati sa po çaj. Prandaj, të dashur vëllezër dhe motra, unë do t'ju rikujtoja edhe një herë që çdo të diel të kthehet një ditë meditimi.
Nuk ka qenë rasti që djela ka qenë ditë pushimi. Pushim në kuptimin që s'duhet merremi me punë të tjera të rëndomta, por këtë ditë do t'ja kushtojmë tërësisht adhurimit të Perëndisë. Gjithkush nga ne ka nevojë të paktën për një ditë në javë t'i përkushtohet Perëndisë. Askush mos kujtoj se do t'a përdor atë ditë për punë dhe për shtuar prodhimet ose të ardhurat. Ai do bëjë një gabim të madh sepse nuk e ka bekimin e Perëndisë në këtë ditë. Në këtë ditë çdo njeri ka bekimin që të futet në të thellat shpirtërore dhe të pasurohet me të mirat e shpirtit, pra të shpirtit të shenjtë. Ne përmendëm që në fillim që të kemi bekimin e Perëndisë duhet të jemi pranë Perëndisë. Nëse një ditë në javë ja kushtojmë atij, edhe ditë të tjera të javës janë të bekuara. Por në qoftë të dielën neve e mohojmë bekimin e Perëndisë, atëherë të gjithë ditët e javës janë të mallkuara. Prandaj duhet bëjmë kujdes që edhe puna jonë, edhe djersa jonë, mundimi ynë mos të na shkojë kot. Ajo që duket e pamundur për njerëzit është e mundur për Perëndin. Ajo që duk e pamundur për Simon Petron, kur Zoti tha, shkoj dhe rjetat që zër peshq, është e mundur për Zotin. Pra neve duhet të dëgjojmë fjalën e Zotit, duhet të bindemi me porosi dhe patjetër që çdo gjë do bëhet tek neve. Prandaj, të dashur me Krishtin, le ta mbajmë këtë mesazh brenda vetes tonë dhe të jemi të dëgjuar, të jemi të bindur, të pranojmë se jemi mëkatar dhe me porosi të kërkojmë mëshirën e Perëndisë, të mos kemi frikë të hyjmë në të thellat e besimit, sepse atje gjenden thesaret e mëdha të shpirtit dhe jeta e përjetshme. Miru pafshim në emisionin tjetër.